Lajme, lajme shumë të mira. Nuk e dim nëse për ju, ju që jeni çdo ditë në fakt duke u marrë me situata të tilla delikate, ndoshta ju është bërë fort zakoni, po për ne është është një lajm i mirë shumë. Dhe na duket pak sfidë vështirë. Mhm. Shikoj, gjithmonë është sfidë të operosh një të sëmurë dhe të dalë me sukses. E drejtë. Në fakt ne jemi të mësuar me këtë lloj operacionesh dhe këtë lloj sëmundjesh. Mhm. Por rasti që po flasim ka të veçantën që ishte në një zonë shumë delikate të trurit. Dhe ne në fakt kaluam 2-3 vjet ekipi duke e ndjekur sëmurin pa u vendosur për t'u operu. Kur e pam në fillim, menduam që ndoshta ne do bëjmë një dëm të madh nëse operojmë, një dëm në kuptimin paralizë dorë apo këmbë. Por kur pam që pastaj ky dëmtimi i trurit po rritej, lezioni, tumori, u vendos që të gjemi teknike cila të na garantoj edhe të operojmë, edhe të mos i bëjmë dëm. Interesante, pra kjo teknika, doktor, duhet që arsye pse mbahen sytë hapur, pra pse duhet jeti zgjuar pacienti, nërkoj që bëhet operacioni? Kjo është një sfidë, gjithmonë mjekësia është me sfidën dhe gjithmonë mjekët kërkojnë të shkojnë më tutje të mundshmes. Dhe në fakt janë histori që kanë filluar që 1885 me Sir Victor Hosley, i cili ishte i pari që tentoi ta mbajë të smurin zgjuar dhe të shofi cila zona të trurit prodhojnë epilepsinë. Ju e dini që një smunje tjetër është epilepsia, e cila nga njëherë është një zonë e trurit shkaktarja dhe ne shkojmë dhe operojmë e heqim këtë zonë. Por duhet të lokalizosh se ku është kjo zonë që të heqish atë që është përgjegjësia. Pra duhet që pacientin në rastin konkret... Tentativa e parë duke përdorur këtë teknologji, këtë lloj teknike, ka qenë e mbaje të zgjuar, lëshoje korrent me voltazh shumë të ulët në zonat të ndryshme të trurit, dhe në qoftë se ky ngacmim shkakton të krizën e epilepsisë, atëherë thoje, ja kjo është zona që unë duhet të heqë. Kështu ka filluar si teknologji. Interesante. Sot kryesisht përdoret për të hequr tumoret. Pra jo më për epilepsinë, kanë dalë plot ilaçe që mundohen ta trajtojnë epilepsinë dhe shumica e tyre me ilaçe mbahen të trajtuara. Në kontroll. Por kur vjen puna te tumoret, tumoret duhen hequr. Kështu që kur tumori ndodhet në një zonë shumë folëse të trurit, atëherë ne detyrohemi që të përdorim këtë lloj teknike. E mbajmë zgjuar. Bëjmë atë që quhet harta e trurit, me anë të një stimulimi përgjatë gjithë sipërfaqes që ne kemi ekspozuar. Në ekip, se nuk është Arturi, nuk është... Ja, pa tjetër, pa tjetër është në ekip, po. Kështu që kemi neurofiziologun nga ana tjetër, kemi anestezistin nga ana tjetër, që duke lëshuar korrent në zonat të turshme të trurit, shofim se si reagon truri. Ju e dini që truri në fund fare është një produkt i korrentit. Kështu që ne nxisim me korrent dhe truri lëshon korrentin e vetë dhe për shembull mbledh dorën. Për shembull pushon së foluri. Kur je duke nxitur zonën e të folurit. Dhe është më e thjeshtë edhe për ta kuptuar për ju kjo lloj metode? Nuk është më e thjeshtë, është e qartë. Po, është më e qartë, po. Për ndryshe në jetën e përditshme që ne operojmë, smuri është në gjumë dhe ne e dimë që po operojmë në një zonë e cila nuk është e rrezikshme, duke parë imazhe, duke parë ato ekzaminimet para operatore. Por në këtë vend, në këtë moment kur je ose te zona që komandon dorën ose te zona që komandon të folurit, ndoshta keni parë dhe një reportazh të BBC-s me një njerëz që binte violinës. E vërtetë. Ndërkohë që operonte, operohej, i binte violinës sepse ai atë kishte funksionin më të madh të vetes së vet, aftësinë më të madhe të rënit të violinës. Nuk i prishte punës se dora nuk do dinte me shkrujt, por do i prishte shumë punë për jetën e tij nëse nuk do dinte të binte violinës. Kështu që ndërkohë që ne operonim, ata operonin, testohej funksioni më rëndësishëm i që ishte violina.